njihemi me sëmundjet e ralla. Neurofibromatoza tip 1, ICD Q85.0, prevalenca 1-5 për 10.000. Neurofibromatoza është çrregullim gjenetik i cili e çrregullon rritjen e qelizave duke shkaktuar formimin e neurofibromave që janë edhe struktura të buta nga indi nervor abnormal. Neurofibromat shfaqen në lëkurë dhe në pjesë të tjera të trupit, në trup, palc kurrizore, nerva periferike e të tjerë. Kjo sëmundje zakonisht diagnostifikohet me fëmijëri ose në moshë edhe të re. Sëmundja është e shkaktuar njëkohësisht edhe nga mutacioni që prindi i abart fëmijës ose mutacioni shfaqet nga e para. Neurofibromatoza tip 1. Neurofibromatoza e tipit 1 është sëmundja e neurokutane heterogene, e cila karakterizohet edhe me njolla ngjyrë kafe e hapur në lëkurë, glioma optike, pikla në sqetulla dhe ije dhe gjithashtu edhe neurofibroma të shumta. Incidenta e sëmundjes është 1 deri në 3000 hasët në një lloj të të dyja gjenit. Shkaku. Geni për NF1 është i vendosur në kromozonën e 17. Në situatë normale, ky gjen prodhon edhe një protein të quajtur neurofibrom, e cila gjendet në sasi të bollshme në sistemin nervor dhe ka rol në kontrollin e rritjes së qelizave. Mutacioni i këtij geni NF1 shkakton edhe humbjen e neurofibromës dhe njëkohësisht si pasojë qelizat rriten në mënyrë të pakontrolluar. Pasqyra klinike. Neurofibromatoza e tipit 1 zakonisht shfaqen në fëmijë, gjithashtu edhe shenjat dhe simptomat e sëmundjes janë njolla ngjyrë kafe e hapur në lëkurë, njihet edhe si njolla të kafes dhe qumshtit. Nëse shfaqen në më shumë se 6 njolla në trup, është njëra nga shenjat e para të neurofibromatozës. Këta njolla zakonisht edhe janë prezente qysh në lindje ose manifestohen gjatë viteve të para të jetës. Pikla në sqetull dhe ije zakonisht shfaqen në moshën 4 ose 5 vjeç. Neurofibromat tumore benigne janë njëkohësisht që mund të gjenden çdo kund nëpër trup. Shumë njerëz kanë edhe tumore në lëkurë dhe nën lëkurë, por neurofibromat mund të rriten edhe diku brenda në trup. Glioma optike, tumore të nervave optik që mund të ndikojnë edhe në çdo segment të tyre, duke filluar nga retina gjerë tek qendra e të pamurit në tru, zakonisht zhvillohen para moshës 6 vjeçare dhe pas asaj moshë rrallë njëkohësisht edhe progredojnë. Thuajse të gjithë pacientët kanë ndryshime në irisin e syrit në formë të nodulave të quajtura nodula lisq. Këto nodula të vogla janë të shpërndara në grupe dhe janë me ngjyrë kafe. Deformitetet të eshtrave. Çrregullime në rritjen dhe dendësinë e eshtrave mund të shkaktojnë edhe deformitete, siç janë skolioza ose vështirësi në kërcinj. Perimetër më të madh të kokës fëmijë dhe neurofibromatoza e tipit 1 kanë kokë më të madhe nga mesatarja për shkak të masës më të madhe të trurit, por ende nuk është e ditur kjo gjë, a ka lidhshmëri me çrregullimin kognitiv. Shtatë të shkurtur, fëmijët me NF1 rriten në lartësi përfundimtare më të ulët se sa lartësia mesatare e popullatës. Njihemi me sëmundjet e ralla. Karakteristikat të tjera të përfshin këtë e njëkohësisht është edhe tension një lartë i gjakut, vaskulopati, tumore intrakraniale dhe sulme epileptike ose hidrocefalus. Zhvillimi intelektual nuk është i kapur shumë, por të shpeshta janë edhe deficitet kognitive dhe vështirësitë në mësime. Neurofibromat zakonisht fillojnë të paraqiten në fëmijëri, gjithësisht në kohën e pubertetit, edhe atë në shpesh në lëkurë, tru, palcën kurrizore dhe organet e tjera. Shenjat e para të neurofibromave janë në sipërfaqe të pigmenteve, të cilat nuk shkaktojnë as dhimbje dhe as kruarje. Njollat e pigmentuara mund të paraqiten në çdo pjesë të trupit. Shumica e neurofibromave janë edhe benigne nga natyra. Në fakt, vetëm 5% të tyre kanë tendencë për transformimin malinj. Shumica e fibromave rriten me kalimin e kohës dhe mund të çrregullojnë edhe funksionin e disa organave të brendshme. Gjithashtu mund të manifestohen edhe me çrregullime në indin kackor. Njëkohësisht kemi edhe sëmundje që hasën një lloj edhe të burrat, mirëpo edhe të gratë. Neurofibroza tek fëmijët është edhe evidente qysh nga ditët e para të jetës. Në adoleshencë vërehen tumore të madhësive dhe formave të ndryshme. Neurofibromat pleksiforme rriten përgjatë nervave dhe degëve të tyre. Mund të shkaktojnë edhe probleme në funksionim dhe dhimbje. Ata zakonisht janë prezente më njëherë pas lindjes dhe më vonë mund të bëhen edhe malinjë. Diagnostikimi. Që të përcaktohet diagnoza neurofibromatoz e tipit 1, mund të plotësohen edhe disa kritere, mëse paku 2 për diagnostifikim. 6 ose më shumë njolla në lëkurë, me ngjyrë kafe e hapur, 2
neurofibrome, nga cili do lloj ose një neurofibrom pleksiform. Gjithashtu edhe tumor benigne që mund të shkaktojë edhe humbje progresive të shikimit, ndryshime në irisin e syve në formë të noduleve lisht. Edhe kemi një kohësisht anamnezë familjare pozitive, ndryshime në estra e të tjerë. Pasi që të bëhet fjalë për sëmundje të trashëguame, rekomandohet një kohësisht edhe konsult gjenetik, kur një person me sëmundjet NF1 planifikon të ketë fëmijë. Mënyra e trashëgimit është edhe autosomale dominante. Të një ose dy raste bëhet fjalë për mutacion nga e para ose de novo. Tani është i mundur testimi gjenetik, antenatal dhe para implantimit tek gratë me shtatzani të rrezikuar. Trajtimi i neurofibromatozës. Neurofibromatoza nuk mund të shërohet, por trajtimi i drejt mund t'i lehtësojë edhe simptomat dhe t'i pengoj komplikimet e mëtejme. Trajtimi adekuat duhet të niset sa më herë që është e mundur. Të fëmijët rekomandohet edhe vizita vjetore që mjeku të mund të bëj edhe ekzaminimet të lëkurës dhe të konstatoj se ka ndryshime të reja të lëkurës. Matet, tensioni i gjakut, rritja dhe zhvillimi si dhe perimetri i kokës, bëhet edhe ekzaminime të eshtrave që të detektohen edhe ndryshime dhe një ekzaminim i plot i syrit. Kur fëmija do të rritet, mund të përshtatet edhe frekuencat e vizitave tek mjeku. Të rriturit me shenja të lehta nuk ka nevoj për vizita të shpeshta. Në NF1 kërkon qasje multidisciplinare me trajtim dhe mbikëqyrje të duhur, dermatolog, neurolog, epileptolog dhe specialist të tjerë si pas nevojës. Njihemi me sëmundjet e ralla, Gordana Loleska dhe organizata Jeta me Sfida. Bashkëpunëtor profesional të projektit, profesor dr. Velibor Tasic, profesor dr. Ivan Barbov, dr. Nora Abazi Emini, Dr. Goce Kalcev, Dr. Maja Tankoska, Naratore Gjumandije Ibrahimi, Montimi Recep Selman, Produksioni Super Radio Ohër.